Pushimet për politikën kanë përfunduar. E hëna e dy shtatorit ka nisur me një mbledhje të socialistëve për angazhimin e tyre në sesionin e ri parlamentar. Një ditë pas takimit rritrit të thirrur nga kryeministri Rama, të mbajtur prej më shumë se 8 orësh në vilën qeveritare në Dajt, mbledhja e SEHON-s është drejtuar nga kryetari i ri i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Niko Peleshi, pas porosive të cilat u përmblodhën në thuajse 30 minuta. Një pjesë e majorancës dhe opozitës u bën bashkë në konferencën e kryetarëve. Seanca e ardhshme e SEHON-s do të ketë në renditje interpelancën e kërkuar nga Partia Demokratike për akuzat lidhur me ngarkesat e kompanisë Kurum nga Durrësi drejt Talandës. Po ashtu në sesionin e 12 shtatorit, majoranca dhe opozita kanë gjetur dakordësi për të diskutuar për mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Në këtë sesion të ri, ligjvënësi do të përballen me çështje të vjetra, një prej të cilave është edhe reforma zgjedhore, për të cilën palët politike duhet të gjejnë gjuhën e përbashkët me qëllim përmbushjen e rekomandimeve të OSBE Odir. Seanca e orës 17 nuk ka çështje të përcaktuara në rendin e ditës për diskutim, por do të tregoj qasjen e kampit blu në këtë sezon të ri politik, pas mbylljes me zhurmë dhe kaos në sesionin e fundit parlamentar në Korrik.